në fakt çdo politikan është një besim i madh që më është dhënë nga kryetari i partisë, nga asambleja e Partisë Socialiste, por në vetë të parë është e përkthyer në një përgjithshmëri më të madhe për ta përmbushur me sukses të besim. Faleminderit. Fakti që jeni pasardhës e zotit Ruçia e ngarkon më shumë detyrën tuaj për të qenë ndoshta në një stres të vogël? Fakti që vim pas zotit Ruçit do të thotë që vim pas një përvoje pozitive në drejtim të KUVON-it dhe do të thotë që është i vlerështuar që unë po ashtu si ai ta përmbush detyrën me sukses. Faleminderit, urime sukses.